Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Partia më e madhe në pushtet në Maqedoninë e Veriut i kërkon opozitës të informojë qeverinë mbi burimet për blerjen më të mirë të energjisë elektrike. Në këtë mënyrë është përgjigjur kryeministri i Maqedonisë së Veriut Filip Topuzitës për apozime me blerjen e energjisë elektrike. Këto janë adresat me të cilat partitë opozitare duhet të drejtojnë nëse me të vërtet kanë kontakte të tilla dhe nëse duan të ndihmojnë, theksoi kryeministri. Dimitar Kovacevski informoi se më 15 tetor do të fillojë edhe sezoni për ngrojen në qytetin e Shkupit. Zëvendës kryeministri i parë për integrimin evropian, zhvillim dhe dialog i Republikës Kosovës është i bindur se Çekia do të mbështesë liberalizimin e vizave për Kosovën. Për Besnik Bislimin, vënia e Kosovës në agjend për liberalizimin e vizave më 13 tetor është një hap i rëndësishëm, por jo përfundimtar. Mesazhi i zëvendës kryeministrit erdhi në konferencën e përbashkët për shtyp me ministrin e jashtëm çek gjatë vizitës zyrtare të këtij të fundit në Prishtinë. Jan Lipavski tha se procesi i vizave është në rrugë të mirë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ndërkombëtarët nuk i kanë dhënë miratimin kryeministrit Edi Rama për reformën fiskale. Takimi i përfaqësuesve të qeverisë shqiptare përfundoi me rezervat e Unionit mbi draftin aktual të ligjit për amnistinë fiskale. Bashkimi Evropian ka shqetësime serioze për draftin aktual të ligjit për amnisti. Ne do të vazhdojmë konsultimet me autoritetet përkatëse të qeverisë për të rishikuar këtë legjislacion, tha delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri pas takimit me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla dhe ministren e financave Delina Ibrahimaj. Edhe Partia Demokratike konfirmoi votën kundër projektit të socialistëve për ligjin mbi amnistinë fiskale. Deputetja e Selis Blu listoi arsyet për të mos votuar këtë projekt. Nuk shkon në të njëjtën linjë me shtetin ligjor, nuk shkon në të njëjtën linjë me barazimin e ligjit, por nga ana tjetër cënon punën e bizneseve të ndershme, të cilët sot do të vendosen përballë përgjegjësisë për të paguar një normë tatimi shumë herë më të lartë se ajo që do t'i ofrohet personave që do të jenë subjekte amnistisë fiskale. Ajo vlerësoi se me ligjin që kërkon 84 vota për miratim, opozita duhet tregoj se është e bashkuar. Ligji për amnistinë fiskale kërkon 84 vota dhe që këto 84 vota të arrijen duhet patjetër që të merre nga gjithë spektri i politikës. Unë besoj që këtu duhet tregoj opozita që është e bashkuar. Ishte Jurita Tabaku. Energjia, siguria, reforma në drejtësi dhe sfidat aktuale globale janë disa nga çështjet që diskutuan ndërmjet ambasadores amerikane Yuri Kim dhe presidentit shqiptar Bajram Begaj. Në përfundim të takimit, përfaqësuesi i Washingtonit vlerësoi rolin e kreut të shtetit shqiptar në përputhje me kushtetutën si thelbësor për demokracinë dhe sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Ndërsa Begaj informoi se biseduan për bashkëpunimin e shkëlqyer dhe shprehën vullnetin për të bashkënduar qendrimet edhe në të ardhmen për çështjet e interesit përbashkët. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.